Për lajme të përditshme dhe të sakta, subscribe kanalin Pika e Informimit. Pas një takimi virtual me krerët e komunave të Kosovës, kryeministri Hoti ka paralajmëruar shpalljen e gjendjes jashtëzakonshme nga dita e hënë. Abdullah Hoti i njoftoi kryetarët e të gjithë komunave se me sa shpejtësi po rritet numri i rasteve të prekur nga kjo sëmundje, duhet të konsiderohet shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme. Këshilli i kryetarëve në kuadër të Asociacionit të Komunave të Kosovës përkra masat e reja të qeverisë së Kosovës, përfshirë gjendjen e jashtëzakonshme në luftë për parandalimin e përhapjes së COVID-19 për ruajtjen e jetës së qytetarit, ka thënë Sazan Ibrahimi, prej Asociacionit të Komunave, pas mbajtjes së takimit virtual me kryeministrin Hoti. Kryeministri pashtu tha se janë duke u angazhuar me të gjitha forcat në krijimin e kapaciteteve shtesë shëndetësore në qendrën klinike universitare të Kosovës. Do të na duhet një koordinim shumë më i ngushtë i inspektorëve për të mbikëqyrë zbatimin e masave me mbështetje të policisë. Këshilli i kryetarëve në kuadër të Asociacionit të Komunave të Kosovës përkra masat e reja të qeverisë së Kosovës, përfshirë gjendjen e jashtëzakonshme në luftë për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Gjendja e jashtëzakonshme nuk kupton paralizim të biznesit dhe institucioneve, por u jep autorizime institucioneve përkatëse të ndërmarrin masa të shpejta dhe fleksibile karshi situatës së krijuar. Por si bëhet shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme dhe çfarë në kupton gjendja e jashtëzakonshme? Është neni 131 i Kushtetutës të Republikës së Kosovës që rregullon këtë çështje. Neni thot se presidenti i vendit mund të shpall gjendje të jashtëzakonshme kur ka nevojë për masa mbrojtëse emergjente, ka rrezik të brendshëm të rendit kushtetues ose sigurisë publike, ka fatkeqësi natyrore e cila prek territorin e Republikës së Kosovës ose një pjesë të tij. Në pikën e dytë të këtij neni të Kushtetutës shkruan se gjatë gjendjes së jashtëzakonshme, Kushtetuta nuk suspendohet, kufizimet mbi të drejtat dhe liritë e garantuara me këtë kushtetutë bëhen vetëm deri në shkallën e nevojshme, por sa më pak kohë që të jetë e nevojshme dhe në përputhje të plotë me këtë kushtetutë. Gjatë gjendjes së jashtëzakonshme, ligji për zgjedhjet e kuvendit dhe të komunave nuk mund të ndryshohet. Parimet e tjera për veprimet e institucioneve publike gjatë gjendjes së jashtëzakonshme rregullohen me ligj, por ato nuk duhen të jenë në përputhje me këtë nem. Kushtetuta parasheh që në rast të nevojës për marrjen e masave emergjente të mbrojtjes, presidenti i Kosovës, pas konsultimit me kryeministrin, të shpall gjendjen e jashtëzakonshme. Presidenti shpall menjëherë dekretin, i cili përcakton natyrën e kërcënimit dhe çfarë do kufizimi për të drejtat dhe liritë. Brenda 48 orëve, kuvendi mund t'jap pëlqimin me 2/3 e votëve të deputetëve të pranishëm dhe që votojnë. Pa pëlqimin e deputetëve, dekreti nuk ka forcë e efekt. Pika tjetër parasheh që presidenti në konsultim me kryeministrin shpall gjendjen e jashtëzakonshme nëse ka rrezik ndaj rendit kushtetues dhe sigurisë publike, ose ekziston një fatkeqësi natyrore në tërë territorin e Kosovës ose një pjesë të tij. Gjendja e jashtëzakonshme nuk mund të shpallet për më shumë se 60 ditë. Me pëlqimin e shumicës së deputetëve, nëse është e nevojshme, mund të zgjatet për periudhën pasuese prej 30 ditësh. Gjithsej, nuk mund të shpallet për më shumë se 90 ditë. Vetëm kur presidentin konstaton se rreziku ndaj Kosovës është i natyrës së jashtëzakonshme, kuvendi mund të vendosë gjendje e jashtëzakonshme të zgjas mbi 150 ditë. Për këtë,
duhen 2/3 e votave të gjithë deputetëve. Kushtetuta parasheh edhe mobilizimin e FSK-s për të ndihmuar në gjendjen e jashtëzakonshme. Presidenti mund të urdhërojë këtë pas konsultimit me qeverinë dhe kuvendin, ndërsa Këshilli i Sigurisë gjatë gjendjes së jashtëzakonshme ushtron funksione ekzekutive që kufizohen në funksione që ndërlidhen në veçanti me gjendjen e jashtëzakonshme. Presidenti drejton Këshillin e Sigurisë gjatë gjendjes së jashtëzakonshme. Themelimi i Këshillit të Sigurisë së Kosovës është i rregulluar me ligj. Neni 14 i këtij ligji thotë se presidenti kryeson Këshillin e Sigurisë, Këshillin pas presidentit, kryeministrit dhe ministrave, të cilët duhet të bartet pushteti ekzekutiv, e përbëjnë edhe zyrtarë tjerë, duke përfshirë drejtorin e përgjithshëm të policisë së Kosovës dhe komandantin e forcave të sigurisë së Kosovës.